Mirëmëngjesi të nderuar të rishikues, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot që në nëntor dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Nëntë nëntor Ngjarje 1848 Revolucionari Gjerman Robert Blum ekzekutohet në Vienë. 1921 Albert Einstein shpërblet me çmimin Nobel për punën e tij me efektin fotoelektrik. 1924 Genocidi në Shadovich. 1953 Kambodxha pavarësohet nga Franca. 1960 Robert McNamara emërohet presidenti i kompanisë Ford Motor Co. 1965 Punonjësi katolik Roger Allen Laporte në shenjë proteste kundër luftës në Vietnam i vë zjarrin vetes para ndërtesës së Kombeve të Bashkuara. 1971 John List, kontabilist nga Westfield, New Jersey, vret nënën, gruan dhe tre fëmijët e tij dhe pastaj për 18 vite fshihet në identitet tjetër. Lindje 1913 Lindi Hedy Lamarr, aktore amerikane e filmit. 1929 Lindi Imre Kertész, letrar britanik me prejardhje hungareze, fitues i çmimit Nobel për letërsi. 1871 Lindi Milan Suflej, politikan kroat. 1934 Lindi Carl Sagan, astronom amerikan, astrobiolog. 1974 Lindi Alessandro Del Piero, futbollist italian. Vdekje 1952 Vdiq Chaim Weizmann, kimist izraelit. 1953 Vdiq Dylan Thomas, shkrimtar anglez. 1970 Vdiq Charles de Gaulle, politikan dhe general francez. 1991 Vdiq Yves Montand, aktor filmi francez. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë Alessandro Del Piero, i cili është një ish futbollist italian. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Alessandro Del Piero, lindur më 9 nëntor 1974 në Conegliano Veneto, është një ish futbollist italian, fituesi Kupës së Botës, gjatë kohës kur luante në Serie A me Juventus. Del Piero bënte pjesë në FIFA 100, një listë e 125 futbollistëve më të mirë në jetë, përzgjedhur nga Pelé si një pjesë e festimeve të 100 vjeçarit të FIFA-s. Ylli brazilian Ronaldinho shpallet se Del Piero është idhulli i tij. Del Piero është votuar edhe në listën e lojtarëve më të mirë europian për 50 vitet e fundit në jubileun anketa e artë e UEFA-s. Në vitin 2000, Del Piero ishte lojtari më i paguar i futbollit në botë nga paga, shpërblimet si dhe të ardhurat nga reklamat. Së bashku me tre çmimet në Itali për sjellje sportive, ai ka fituar edhe çmimin Golden Foot, që ka të bëjë me personalitetin dhe aftësinë e luajtur. Del Piero luan zakonisht si sulmues, mbështetës dhe her pas here si mesfushor sulmues. I njohur në Itali si trequartista, edhe pse ai nuk është shumë i gjatë, stili lojës së Del Pieros është konsideruar nga kritikës si krijues në aksione sulbi, si dhe duke shënuar vetë. Në krasim me vetëm joshjen, a i shquat edhe si goditës i gjuajteve të lira. Del Piero është i bërë i njohur gjatë viteve për të shënuar nga një zonë e veçantë, zona Del Piero, ku a i afrohet nga krau i majt i zonës dhe gjuan në këndin diagonal të portës në formë parabole.
De Biro mba rekord si golashënuesi më i miri të gjitha kohërave tek Juventus. Me 6 prill 2008, ai u bë lojtari më me tepër ndeshje të luajtura për Juventus, duke kaluar para legjendës Gaetano Scirea. Ai është në vendin e 8 të përgjithshëm si golashënues në Ligën e Kampionëve të UEFA-s. Në ekipin kombëtar italian, Del Piero dhe Roberto Baggio ndajnë në vendin e 4 për gola të shënuar. Në mars të vitit 2010, ai arriti 300 gola me Juventusin, duke bërë kështu lojtari më i rëndësishëm në historinë e Juventusit. Del Piero është i biri i Gino, një inxhinier elektrik, dhe i Bruna, një grua shtëpiake. Ai rregullisht ka luajtur futboll në oborrin e shtëpisë me 3 shok, Nelson, Pier Paolo dhe Giovanni Paolo, në fëmijërinë e tij. Të katër ndërruan të bëhen futbollist, por vetëm Del Piero përfundimisht do të arrinte të bënte këtë. Vllai Alessandro Stefano për pak kohë ka luajtur futboll profesional për Sampdorian para se të dëmtohej. Familja jeton në një fshat të vogël të Sakos, një shtëpi në fshat në San Vandemiano, ndërsa në familjen e Del Pieros nuk kanë të holla për udhëtime jashtë vendit, kështu që ai ishte duke u bërë një shofer kamioni për të parë botën. Tani do të kalem në rubrikën kuriozitete, ku sot do të flasim për çantën e dorës. Sa e dini se si ka evoluar çanta e dorës ndër vite? Si mbajtëse e të mjeteve të përditshme, çantat kanë qenë shumë të ndikuara nga ndryshimet teknologjike dhe shoqërore, si zhvillimi i parave, bijuterive, transportit, kozmetikës, duhanit, celularëve dhe rolit të femrave në shoqëri. Në lashtësi, hieroglifët e lashtë egjiptian tregojnë për burrat që mbanin kuleta rreth kyçit të dorës. Në Bibël përmendet se Juda Iskarioti mbante një kuletë me vete. Në shoqëritë e para rurale mbaheshin çanta të vogla për të transportuar fara bimësh, edhe priftërinjt afrikan ishin të pajisur me çanta të zbukuruara me ruaza. Në shekujt e 14 deri në shekullin e 15, si burrat dhe gratë banin të lidhur çeska në vendin më të zakonshëm për kohën, në brez. Për shkak se xhepat nuk kishin shpikur ende, njerëzit varnin në brez dhe gjëra të tjera të vlefshme. Ribi shoqërues i çeskave në brez varionte sipas statusit, modës dhe stilit të jetesës. Kuletat mesjetare nuk shërbenin vetëm për të mbajtur para, por lidheshin dhe me martesën apo fejesën sepse qëndismat e tyre shpesh përshkruanin histori dashurie. Në shekujt e 16 deri në shekullin e 17 gjatë epokës së Elizabetës, fundet femërore u zgjeruan me përmasa të mëdha. Çeskat e vogla të mesjetës u kthyen shumë shpejt në sasi të mëdha pëlhurash, ndryshe nga çeskat që mbaheshin rreth belit të pjesës së jashtme. Në shekujt e 16 deri në shekullin e 17, ato u përfshin në pjesën e brendshme të fundeve, ndërsa burrat kishin xhepa të brendshëm në kilotat e tyre. Fshatarët mbanin çanta prej cohash në mënyrë diagonale gjatë gjithë trupit. Në një kohë kur mungonte higjiena personale, aristokratët mbanin çanta të vogla që kishin brenda pudër ose bim për largimin e erës së djersës. Kuletat jo vetëm që ishin shumë funksionale, por përdoreshin dhe si mbështjellëse dhuratash, si paratë, parfumet apo dhe bijuteritë. Në shekullin e 18, pas revolucionit francez, fundet e plota u bën një modë shkuar tek sa përhapeshin fustanet e holla. Këto të fundit nuk lan vend për xhepat të fshehur ndaj xhepat u zhdukën. Kuletat u rishfaqën dhe gratë filluan të mbanin ato haptazi si pranim i varësisë ndaj çantave. Francezët bënin humor me femrat që mbanin çanta delikate që u ngjanin xhepave të fshehur të kohës së shkuar. Në shekullin e 19, zhvillimet në shkencë dhe industri gjatë epokës viktoriane krijuan një rrjet gjërstilesh dhe pëlhurash që femrat mund t'i kombinonin me veshin e tyre. Megjithatë, xhepat u rikthyen në vitet 1840. Femrat vazhduan të mbanin kuletat e kalonin shumë kohë duke i qëndisur shtëpinë në sy të burrave të tyre të ardhshëm. Në to më të shkruajshin inicialet e emrit apo dhe data e lindjes. Shtëpiakët mbanin një lloj çante të lidhur rreth belit dhe të dekoruar mirë. Me shpikjen e hekurudhës, çantat ishin gati të revolucionarizoheshin. Udhëtimi me tren çoi në shpikjen e çantave të dorës që kishin kuptimin e valixheve. Ndryshe nga deri në këtë kohë kur çantat ishin bërë për rroba qepësve, valixhet filluan të prodhoheshin më vete. Në shekullin e 20, çantat e dorës u bën më shumë se sa thjesht valixha, ato filluan të përshtateshin më shumë për dorimin vetjak. Në vitet 1900 deri në vitet 1920, femrat filluan të mbanin çanta dhe kuleta më të thjeshta për të kryer punët e jetës së përditshme. Pas luftës së parë botërore, kur më shumë aktivitete dhe udhëtime u bën të mundura për femrat, ky zhvillim i njohur ishte proshet, një çantë vogël dore e parip. Zbulimi i varrit të faraonit Tutankamon në vitin 1923 nxiti egjiptianomin ku çantat filluan të merrin motive egjiptiane.
Në vitet 30 u shpikën shumica e çantave që ne përdorim sot, çanta e dorës, kuletat dhe çantat e krahut. Ato reflektonin stilin Art Deco me pak abstraksion, ku përfshinte materiale si plastika apo dhe zinxhirët. Në vitet 40 moda ndryshoi, duke anuar më shumë nga pamja luftarake. Çantat u bën më të mëdha, më katrore dhe më praktike, duke paraqitur dëshirën për të qenë të mjaftueshme. Zinxhirët, pasqyra dhe lëkura ishin bërë normale, ndërsa stilistët ju kthyen drurit dhe plastikës për të bërë kornizën e çantës. Në vitet 50 përtheu bumi i çantave të dorës me stilistë të famshëm si Vuitton, Hermès dhe Chanel bën emër në prodhimin e tyre. Çantat përcjellin mesazhe për karakterin, si për shembull femrat që i mbanin të vogla ishin më delikate, ndërsa ato që mbanin çanta të mëdha ishin më të ashpra për nga karakteri. Në vitet 60-70 u rishfaqën çantat që viheshin në sup dhe ishin të lidhura me zinxhir të gjatë. Në fund të viteve 60, frymëzuar nga udhëtimet në Indi, stilistët e çantave filluan t'i bënin ato më të mëdha. Në fund të viteve 70, çantat e krahut ishin të pajisura me shumë aksesorë që nga tokza deri tek zinxhirët për të dhënë idenë se femrat kishin çdo gjë me vete. Në vitet 80 deri në vitet 90 ndodhi një ndër të tjera një ngjarje e shënuar për historinë e çantave. Në 1985, Prada i prezantoi botës një çantë zezë najloni që u bë çanta e parë unisex. Ndërsa në shekullin e 21 çantat po prodhohen me materiale dhe stile nga më të ndryshmet, stilistët vazhdojnë të luajnë me përbërës paradoksial, deri tek materiale transparente që nxjerrin në pavarësinë e çantës. Tani çantat nuk janë të lidhura vetëm me feminilitetin, por janë bërë të përdorshme edhe nga meshkujt, ndërkohë që evolucioni i çantave ende vazhdon. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e modit në territorin shqiptar për ditën e enjte. Territori shqiptar për ditën e enjte parashikohet të përshkohet nga një mod i paqëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin, të shoqëruara me rreshje të pakta shiu, kryesisht në pjesën veriore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1-8 metër për sekond në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 10 deri në 17 gradë Celsius. Kukës, 3 deri në 10 gradë. Peshkopi, 6 deri në 12 gradë. Tiran, 11 deri në 17 gradë. Durrës, 13 deri në 17 gradë. Kavaj, 14 deri në 17 gradë. Elbasan, 10 deri në 18 gradë. Berat, 10 deri në 16 gradë. Korç, 5 deri në 12 gradë. Vlor, 13 deri në 18 gradë. Gjirokastër, 9 deri në 16 gradë. Sarand, 10 deri në 16 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e modit në territorin e Kosovës për ditën e enjte. Territori i Kosovës për ditën e enjte parashikohet të përshkohet në një mod i qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovica, 4-12 gradë Celsius. Podujev, 2-11 gradë. Skënderaj, 9-12 gradë. Pej, 5-12 gradë. Prishtin, 3-12 gradë. Gjakov, 6-12 gradë. Malishev, 6-12 gradë. Gjilan, 3-12 gradë. Ferizaj, 4-12 gradë. Kaçanek, 3-13 gradë. Prizren, 3-11 gradë Celsius.
Të ndëruar të rishikues, kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashk do të takohemi sërish nesër, po në të njëjtën orë. Ndërkohë, të ndiqni programacionin në Vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si në websajtin ton drita.tv.